haide ti, haide mere conce ma vra veti, haide meri suce mi lageti, haide și eietan ce ma bonezi. Filluam kësaj here pak më ndryshe dhe kjo falja Albina, se cila është me ne sonte, Albina Azemi. Albina, mirë se erdhe në In and Out. Faleminderit. Dhe faleminderit që e filluam me këtë këngë, sepse është një ndër këngët e para pëlqyre mia, do të thotë është në listën e ngushtë të këngëve, sidomos kjo pjesa e refrenit. Faleminderit. Sa herë kena vujt, Albin. Albina, si po të shkon fillimisht kariera, muzika, gjitha këto? Mirë, shëqër zotit, mirë, super, i sholove që shtu shkon. Albina, pëndaljim fillimisht, nuk dua të flasim direkt të këngët e reja, gjitha këngët që ke publikuar, pëndaljim i tek fillimet, sepse fillimet, Albina i ka filluar në qytetin e Gjilanit. Po, atëherë, mas pare kum kënune për programet shkollës, mas shumë të, nuk e kum pas kora qëllimin me dhejz, më bo ashtë këngtare, po këmë kënu për qef, ma sanaj të e po jetën, të vazhdu me pas inspirim edhe pe këngtareve të jashtit, mi pa koncertet, këmë pas qef edhe une një andër me pas nese një koncert temi nëse dishka, po ma shumë të iknoj për qef, me qka ndjej une, qka kom qef njerëzve me ju një mu me gjithë vetën këngt mija. Ndojnë pak të kënga ti, është kënga e pare jutja që është publikuar në kanalet dhe në rjetet e ndryshme sociale. Kjo këngë në momentin që u publikua mori shumë vëmendje, shumë klikime, kaloi gati mbi 500.000 klikime, pas taj u largua, që ka ndodhe? Marveshjen që e kom pas me kompanin cilin kom bashkëpunu, u prish, pas taj kanalin tem në YouTube-it e kanë shqit, edhe nuk kom pas qef që një kong që për mu ka pas du me thonjët madhe, me kon me një kanal të fmive në YouTube, apo në kuptan, është pak përbuzje për një artist, edhe kom shprej dëshirë me largu kongën. Kanali është fshirë për shkak të menaxhmentit, apo, okej. Po. Dhe më dhe ta kam pas të drejta të dhe të kanalit. Mund është me thonë nashti. Ndojnë të gjera hapkecisht. Edhe pas ta e kom lyp klipin për me republiku, po s'ka pas rezultat mirë, edhe u dosh me qitë me një verzion që nuk ka shumë kualitativ, po të pak të në konga prap ndëgjot se pëlqejet për njerëzve, gjenë vetë njerëzit e konga dhe vjen shumë mirë. Kjo është me rëndësi për mu. Thash, unë e kom gjithë vetë. Oke, kjo kënga ti në momentin që e ke finalizu. E ke menu në ajë këngë kështu, e ke pas në ajë dedikim për këtë këngë, apo thjesht e këndu? Apo e bazu me në ajë historit në ajë shoku të së shoqës? Këngën e kemi njësë në studio në vitin 2019, edhe o kënë ajë qefi jam që përshkoj me një studio profesioniste, apo në kuptan, edhe jom të punu drejtë andrës tem, edhe mas një viti se u finalizu komplet, për mu ka ndodhë një rast që është pak personal, nuk kom dasht me vazhdu me publiku kongë, po ju në kondo fjallë për mu, cilat më kam bo... Në falë. Cilat më kam bo mu me vazhdu muzikën. Realisht, me qenë se jemi në një moment emocional, dhe ndoshtë adhe shumë nga shikuesit, pyesin qëfar ka ndodhur, por nëse ti nuk dëshirën të ndash, në do e kalojmë? Për mu është një rast personal, po besoj se nuk jam ase para, ase fundit. Ju ka ndodhë shumë njerëzve për cilë të shprej shumë keqardje, se është ndjenja ma e keqë në botë. Nona jam ka ndru jetë, para se unë me vazhdu drejtimin tem në muzikë. Edhe fjallë të sajtë fundit kanë qenë për mu për me vazhdu muzikën. Edhe, më falë, nuk kom dasht me aprish
ato andrën e saj që të nëherë ka pas qef me më po në skin, ka pas qef me më po atuk nu, edhe ka, me një farë mënyrë e më konë krenaria saj për, saj për ketë karierës edhe muzikës tem, talentit tem, që nuk ka merit hëmë për zoti, edhe kom vendos me publiku kanga, nuk konë për mu shumë emocionale, nuk është se u konë dedikim, veç se ka qenë kanga parë, edhe të nëherë më kujtot kur e kënëjke refrenin, edhe kam shumë emocione sa herë e ngaj. Nuk është diçka personale, nuk kom pas nai ndodhi njëtë. Dhe, sepse u emocionuam që të gjithë, dhe vetëm ja është ajo që mundohemi që çdo herë t'i bëjmë krenar prindrit tanë. Wow! Ok, po ta të ndrojmë atmosferën, sepse sigurisht Albina për fost sa historie, Albina ka vazhduar dhe vazhdon qitë që të mirët me muzikë, të sjellë këngë dhe të bëj krenar të gjithë familjen e saj, por edhe nënën e cila ka pasur këtë dëshirë që Albina të vazhdoj të mirët me muzikë. Pas saj këngë, Albina ka vazhduar të sjellë edhe covera të shumë artistëve që janë pëlqyer shumë, kanë marrë klikime të shumë ta në rrjetet sociale. Cila ka qenë ai cover ndoshta më i dashur për ty? Më pëlqen me kënu edhe kong t'i tërkujt shumë, se e vlerësoj edhe punën e njerëzve tjerë. Këm pas coverin që e ka këndu se Lami Kolonia fillimisht, është balada për nënën. Nuk e kom publiku me një mënyrë me marrë klikime, as me fitu prej saj, as për kur gjo, po për vete, për qef. Edhe më ka ardhë shumë mirë që njerëzit e kanë gjithë vetën edhe kanë mujtë pakten sa do pak një mërzit vogël me hek të e ndëgju qatë kongë. Tjetra ka qenë edhe kënga Skënderbeut. Kom publiku edhe covera tjerë, po jo në YouTube ose Spotify, po veç në Instagram, në TikTok. Tjetër nuk është se kom punu në drejte, ma shumë kom pas qef me qitë diçka originale, po edhe ato e kanë vaktin e vetë. Por edhe ke lansuar edhe këngën Marre, edhe kjo një këngë, pak më ndryshe pej këngës tjetër që ke publikuar, është një këngë pak më me atmosferë, por që ti të regon vokalin tënë në mënyrë perfekte, dhe ne do bëjmë një mix të këngëve, do i dëgjojmë dy këngët në fund të emisionit. Na thuaj pak për Marre, tani po flasim. Fillimisht, këngën Marre ka ardhë, e kemi marrë vendimin me publiku kogja shpejt, na ka pëlqy kështu shumë si balad, kom pas qef pak me unë njoftu me njerës, me dit njerëzit se unë njëm një qikere, që kënoj, mirë bol, me unë njoftu paka shumë me mu edhe në gjyrën të amë zonit, me ju pëlqy njerëzve paka shumë, edhe tona herë kom qef me bo kong që nëse nuk më pëlqenë vet, nuk i bëj veç për mja shi dikujt, apo në kuptan. Kongën Marre kemi pas bashkëpunim me për klipin e saj kemi pas bashkëpunim me Imagine Films, ju më do shumë e knaqën. Me ide, me gjatë gjirime, me gjithë shka. Ndërsa kongë që ka realizu? Gzim Lazri. Këtë po të mund dalë pak. Kush është Gzimi për ty? Për ndryshe, për gjithë miqët, Gzimi është një producent shumë i njohur, cili ka realizuar shumë këngë dhe shumë hite për shumë artistë ndryshëm, por te kjo këngë nga Marre, ka qenë ai që e ka sjell një version të pak më ndryshe dhe Albinën, por pse Albinën? Tash, të se dhja me ka alcu. Që nuk të regon, ti të regojon. Me Gzimi njif në moti, që 5 vjetë. Po me kalimin e kohës, në karo pak më njoftë ma shumë, edhe kemi përfundu me një lidhje. Tararara. Okej, do të thotë, Gzimi është njëkësisht i dashur ytë edhe njëkësisht producent ytë. Okej, apë të bëndë këngë të Malira ma shpajtë. Unë jëmë pronarja studios. Okej, në regullë, atër asë ka. Po bëj hajgare. Po kështu këngë të me hatër, ti bëngë Gzimi pak, koncentruat pak më shumë të ti se... Me të kalzu drejtë jo, edhe pak më vjeni nati, se ma shumë fokusot tjerve mja u bo ma mirë se mu, po s'ka lidhje.
Gjithë thonë mjesht rele në shpinë. Okay, në rregull, të urojmë edhe shumë vite të tjera, martese gjitha këto me gëzimin, por edhe ma shumë këngë. Do të thotë, e ke burrin producent, të dashurin në këtë rast, producent edhe këngë nuk vëna sjell në shumë. Edi. Gëzimi ka fajt, krejt gëzimi ka fajt. Sigurt. Okay, po ndalim edhe me një moment tjetër të Albinës, një moment që ndoshta rrallë herë mund të ndodhë tek disa artistë që sigurisht janë në hapat e parë. Për shembull, një video e Albinës është ripostuar nga këngëtarja e njohur dhe shumë e dashur nga ne, Rita Ora. Çta veç gëzimi ta ka kallzu? Jo, s'është e vërtetë. Gëzimi, gëzimi, po. Gëzimin e kemi kështu. Një shik. Po, faktikisht u konë vesh video e momentit, ashtu për para 5 vitesh ka mujtë me konë kja punë. Kom postu ma shumë covera në Instagram, po me kalimin e kohës, të qysh, jo se s'du, po nuk ndalin mirë, adhe si të qesë ka mirën për para, s'di me kënu. E kom postu edhe me t'kallzu drejtën motra e mu tek, qete një cover, qete se po tecin mirë, edhe thash, okej, mirë bol, edhe mas një orë ose dy orë gjysë, është të dishka. Cëla ka qenë kënga? I only want you. Okej. Mundesh me nga këndu pak nëse dajnë kështu? Nëse veç ke qërë. I don't want nobody like you, I only want you, I only want you. Okej, dhe si ndodhi pas taj procedura? Kom pas shumë komente prej faqeve të ndryshme të cilat e supportojnë Rita Orën. Edhe më kanë shkru shumë veta, mundesh me ma dërgu videon për meja dërgu Ritës, edhe kom thonë po, normal, që është knatësi shumë e madhe. Mas disa ore, më ka postu Rita Ora me një shkrim, thank you. Edhe më kom shumë emocionu, me kom kajt. Ashtu mu doke sikur për një me, se është diçka që nuk ndodhë nashtë shumë shpesh për njës, po unë e vlerësoj shumë, se si një artiste të rej me gjithë për kraje prej dikuj që ka super karirë për mu është shumë mirë. Është e bukra. Albina, përpos që me zërin e sojnë, a bëm për vete qush në momentin e parë që fillon të këndoj, sigurisht që Albina shkruan, kompozon edhe për artistat të tjerë. Sa është e vështirë kjo pjesa që dhurosh diçka nga vetja për të interpretuar dikush tjetër, sepse në çdo këngë kur të fillon me realizu, me një farë forme një copës e shpirtit shkon të kajo pjesë e këngës ose tekstit ose vijave melodike. Për tjetër kanë e kam shumë ma letë me shkru, se nuk e kam ato komplekset, a di me thonën e që t'fjallë mirë, zë t'asht pak edhe me theks t'gilonit, na jena me shapë bënë, shkapë penë, me shë. Së shtë dhe te, kur t'fjallën shë nuk e përdërëm asun as te. Po, për veti e kam shumë atë problem. Gjemë të gjilonit e hajnë gjatën me gjishta. Po, gjithë qysh. Për tjetër kanë e kam shumë ma letë me shkrujt. Për para nuk kom shujtë se kom pasë shumë komplekse. Dyqysh, kur e një një kong një artistit përfundume dhe është super kong, i thu vetës, a thua, moj edhe unë me shkru, qëta. Po... A do të nëherë minallë për vetën a i fjallë për shambë të pëlqenë? Jo, asë njëherë. Jo, s'kom qef... Jo, me të vërtit s'kom qef më kona shtu, veç për vetë. Kur kush s'ma merë hakin tem, se cili e ka bukën e vetë. Albin, faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit In & Out, faleminderit për energjinë pozitive dhe sigurisht për emocionin shumë të madh që na e dhurove. Tu që faleminderit shumë që ishe pjesë e In & Out dhe uroj që shumë shpejt do t'jemi prapë përsëri këtu për me këngën e re. Shpresoj shumë, faleminderit shumë. Faleminderit, tani do të dëgjojmë, ashtu si që dhe thash, një mix të dy këngëve, po e bëjmë një mix bashkë dhe dëgjojmë edhe këngën ti edhe Marre, të dyjat bashkë nga këngëtarja cila në mbushi edhe me lotë, po dhe në adhuroj edhe busqeshje, dhe më pas do të rikëthejemi për të vazhduar jetën e emisionit tonë. Mirë që emisionit In & Out, faleminderit shumë që u shoqërua gjatë këtyre minutave me ne, kuptohet, me materialet shumë të asit dhe me intervistën që solëm të kju, një faleminderim për butikun ketë që vazhdojnë të kujdeset për veshën time, ndërsa ju miqtëmi, mos harroni të na shkruani në rrjetet tona sociale në inandout.rtv21, Instagram, Facebook dhe TikTok. Ndërsa, vazhdojnë të shëndroni me Radio Televizionin 21. Mirë mbesi.